Të qoj mami në finali, Griciano ironizon Romeon. Pas spektaklit të mbrëmjes së djeshme në shtëpia, ndezur sërish debatet, gjithë kjo erdhi pas të gjithë moraverës se si qëndronte vërteta e nominimit të Eglës. Graciano ka nisur të ironizoj mënyrën se si Romeo shkoi në finalen e madhe që do të mbahet 25 maj. Duke qeshur balerini shprehet se aktorin e çoi mami në finale, kapi prej brekësh dhe e çoi direkt në triumf. Banorët ju komunikuar sikur Romeo do të lindë shtëpinë dhe Heidi nuk e priti as pak mirë përveç të qarave ajo kthye Eglës. Je njeriu më i keq. Të pash me lot në sy do vi nga qielli, ishte porosia që Romeo i la Heidit para se të dilte nga shtëpia. Megjithse kjo nuk e gjetsoi banorin, Heidi ndërkohë që do ishte banori e cila do të qëndronte në shtëpi, pa diskutim mund të them këtu se Graciano u gëzua pa fund kur Romeo doli, por u trishtua kur mori vesh që ishte finalisti i parë.